Mirëmbrëma gjithë të nderuar teleshikues, mirë se erdhët në kontrast në këtë tente që përkon edhe me zhvillimet në parlament, një seancë shumë e shkurtër, shumë ligjet kaluar në fakt, po ajo çfarë bëri përshtypje ishte edhe deputeti Saljani, i cili e mbushi parlamentin me tymuese në fakt që më shumë efekt bën tek Berisha, i cili u detyrua të linte sallën sesa tek socialistët që votuan ligjet të cilat kishin në agjendë. Gjithsesi në përtej edhe notave të humorit që kishte ajo skenë, do diskutojmë për çfarë po ndodh me këtë qëndrim që po mban opozita dhe me sa duket nuk do të heqë dorë, si do të jetë reagimi i mazhorancës i ngjashëm me këtë të sotëm apo do të ketë diçka tjetër dhe zhvillimet që lidhen me SPAK-un dhe është pikrisht frika ndaj SPAK ajo çfarë po ndodh në parlament. Si çdo kontrast prezantoj mikun dhe kolegun Lorenz Vangjeli, përshëndetje mirëserde. Lorenz. Si dhe kemi kënaqësinë të kemi të ftuar sonte zotin Erion Braçe, deputet i Partisë Socialiste. Mirëmbrëma mirëserde zoti Braçe. Mirëmbrëma. Atëherë ta nisim Lorenz me atë çfarë ju pat. Jo, nëse më lejon, mund të bëj dy korrigjime në atë që ju bëhet si hyrje. Po. E para, seanca mund të ishte e shkurtër, po diskutimi i ligjeve në komisionet parlamentare ka marrë ditë të tëra. Po ishte jo normale sot seancë. Një sekund. Duhet diskutuashin ligjet në seancë. Ajo që është e rëndësishme në gjykimin tim si deputet prej kaq kohësh në Kuvendin e Shqipërisë është diskutimi i ligjeve në komisione. Seancat e pyetjeve që bëhen atje dhe natyrisht qëndrimet që mbahen në komision. Dhe komisioni secili prej ligjeve që u miratua sot ka marrë kohë të mjaftueshme diskutimi, sqarime shtërruese për secilin nga pikat, sidomos për aktin normativ që bëri ndryshimet në buxhet, shpërndau gati 48.5 miliard lek të reja deri në fund vitit, dhe natyrisht edhe për ligjet e tjera, veçanërisht ato marrëveshje që janë të rëndësishme për të tërhequr fonde. E dyta, tymi zakonisht shkon atje ku është leku. Ai që identifikoi tymin e dinte këtë gjë, prandaj doli për jashtë. Sepse ty mi identifikoj legu. Mos ta kapte legu. Identifikoj legu. Skapi andej qeverin do të thotë që qeveria s'ka leg fare. Jo, ka bugjetin, por ndoj që legun, ty mi ndjek legun. Ti që pi duan, e di fare mirë këtë gjë. Po u këthy nga ty, jo, absyt. Për transparencë, po u këthy nga tjetëri, shikoj se kuj djetë. Oke, okay, me gjitha të përveç batutës së zotit Braçe, me që... No, kjo është vërtet... Atëherë, zotit Braçe, kjo nuk është justifikim, se i bie që atëherë i kemi kotë seancës, me që nëse ju thatë... Jo, është nevojshme të diskutohet. Jo, një sekundë, nuk thashë këtë. Ju thatë me që nëse është diskutu në komision, në seancë, edhe mund kaloj në këtë formë. Jo, nuk thashë këtë. Kjo është ajo që kuptuat ju. Në fakt, nuk është kjo ajo që doja të përcilja unë. Seancat parlamentare të kuvendit janë shumë të rëndësishme. Okej. Për debatin publik që bëhet në to. Që do të thotë s'kishim sot një seancë parlamentare. Të lutem. Për debatin publik që bëhet në to. Po pse i votuat? Kanë shumë rëndësi. Po ligjet janë për të votuar, jo për të mos të votuar. Po pasi bëhet debati, votohet ligji. Debati nuk u bë, ju votuat. Debati profesional, dhe unë çmoj shumë, për shkak të Komisionit të Ekonomisë, çmoj shumë kontributin e atyre kolegëve që janë profesionistë fushës. Dhe unë mendoj se më mirë se të bëhet debati në Komisionin e Ekonomisë për një akt normativ që ndryshon buxhetin, nuk mund të bëhet në një seancë plenare ku duhet i tregosh edhe udhëheqësit se sa i zoti je në përtej profesionit tënd. Pra sa i zoti je edhe të shash, edhe të fyesh, edhe të akuzosh, edhe të bësh gjërat e tjera që ndodhin në seancë plenare, por që për fat të mirë nuk ndodhin në seancat e komisioneve parlamentare. Zoti Vangjeli, jo, duke marrë këtë punë me tymin, metaforën e tymit. Tani aty kishte metafora ishte tre tymuese blu dhe një tymuese mavi. Ja, ke shumë gabim. Po nuk ishte atje kishte tre flaka dan që sundezën. Jo, si sundezën. Dhe në, ishin ato? Në gjykimin tim, kishin marrë ato që kishin mbetur stok që nga koha e Lulit në selinë e PD-s dhe Luli aty më kujtua, thash, ky ja u ka futur edhe tek flakadanët. Ka marrë skaduara dhe gjithë parat kanë shkuar ke vendi. Dhe tre prej tyre nuk u ndezën, e katërta u ndez dhe doli blu dhe të gjithë thanë që ka djalë, që ka djalë. Dhe pastaj e katërta, e pesta, e gjashta që u ndezën ishin të gjitha Leila. Po, dhe ai që identifikoi tymin, vetëm ta shikoni, unë kam edhe një video, ai u tërbuaj që po dilnin gjyrë Leila ato. Dhe kthente kokën, po nuk e gjente shefin e logjistikës, se harroi që shefi logjistikës ishte i përjashtuar nga kuvendi për 10 ditë. Zibard, okay. Cili ishte shefi logjistikës? Ka aty ja me rolet ndara.
sa për tymin, i cili si pas besytnive populore gjemon paran, në fakt tymi atje i vajti gjithkund salës parlamentit, por jo për shkak të buxhetit, me që se po diskutoj buxhetit. Me thëmë drejten, ku më shumë, mirë do ishte të vinte për sërri që... Ku më shumë, ku më pak... Regjia pak pamje tymit, lutem. Disa deputet, Zoti Brat që është njëri prej tyre, i qëndron larg tymit, pa. Nuk ka pasur as një herë, as publikisht, as ndryshën në këtë, thashe dhe mnajën e madhe shqiptare, ide qoftë për mardhënje me tymin, qoftë edhe me paran përveç atyre të buxhetit. Për kjo është e para. E dyta, që është një lajmë i cili të paktën në statistikë do filloj të në ngatroj, në një mënyrë ose në tjetër, spaku ka hyrë në seancën të kuvendit. Pa. Pas, pas. Po pra, ka hyrë. Pas, kupti, edhe ka hyrë godinë në parlamentit, kjo në seancë. E kam edhe unë, brënda, në salën e parlamentit. Në salën e parlamentit, radhe, po, po jo në seancë. Unë, jam edhe unë në këtë moment, po tentoj të ndjek metaforën të uajtë parë dhe të them që mas pak ditësh ne nuk do të arrim të numërim dot. Sasin, numrin e kalzimeve penale që do të bëhen në spak. Nga të parlament. Pavarësisht të gjithave, në një mënyrë ose në tjetër, për te i madi dhe tymit dhe parave të buxhetit që u diskutuan sot, kryefjalë e parlamentit të Shqipërisë është spaku, madi është kryefjalë edhe kur nuk përmendet. Madi më teje akoma, spaku është mbrapa e vendimeve dhe tashmë po dikton në një mënyrë të drejt për drejt, direkte, edhe agendën e parlamentit. Këto janë skenat të cilat nuk kanë të bëjnë shumë me parlamentarizmin, këto kanë të bëjnë me pranin në shiko pak tymin nga përshkon, Lenci, më falë që të ndërpreva, ta shi shiko tymin se ku përshkon. Jo, shikohet tymin se ku përshkon. Shifet tymin. Ke tryeza e qeveris më njënë. Jo, ma jo, shikohet tymin ku përshkon. Shikohet tymin se ku përshkon. Në regjit doktori. Shikohet që kemi qartë, jo përgjërë. Që do të thot, është edhe një shenjë që prokuroria nuk gabon kur. Ajo është lunga, ajo është lunga vajtin ke... E sigur është që efektin më të madhe pësoj e Berisha. Ke tryeza e qeveris, po jo, sepse... Po ma e ke gabim, shikohet... E kapi më herë doktori shikoj dhe si ja largojnë tymin. Pa, sot e Berisha. Shikoj drejtimin e tymit. Asi që mos më shikoj mua, shikoj vetëm tymin. Ja, iku, në momenti që në këtë moment largohet. Doktori, ndërkohë, Saljani, me këtë gjest... Kjo loj barikade, basë cilës u strehuan deputeti... Duhet marë pak me humor kjo, Lorenzo, mos ta bëjmë drama të qëfar ndodhi sot. Jo, kjo është tragikomedi. Ah, okej, flasim pak më shumë për komedin se sa për tragedi. Barikada e Karigjeve, basë cilave zoti Saljani në munges të Zotit Bardhi u bë kryetari grupit parlamentar atje, është pamje më e shëmtuar që u afrohet shqiptarve, të cilët në vend të dëgjojnë adresimin e shqetësimeve dhe problemeve të tyre, shikojnë që ndeshja në atë sallë bëhet për problematika krejt të tjera, duke nisur me egoizmin e Zotit Berisha, duke vazhduar më pas edhe me socialistët, të cilët tashmë në 10 vjetë pushtet, kanë arruar kohën kur kanë qenë në opozit. Êshtë këshu, Zoti Braqi? Dhe i pyeti për të ashtuar të që thotë konstatimin e Zotit Vangjeli. Kam përshtyme se Zoti Braqi ndoshtë dhe do t'ishte i fundit që do t'jep të përgjigje kësaj, edhe sepse është nga socialistët veteran, por dhe aji e kujton mirë kohën. Ka qenë edhe i nga e krau tjetër i barikadës, dhe ndajti mazhoranca e djeshme është sjellë me po të njëjtën ashpërsi si mazhoranca e sotme. Por e ka qenë... Mund të themi gjë, sepse Lenci ka drejtë që më shtym pas në kohë. Por opozita jonë nuk ka qenë kjo. Në disa raste ka qenë simbolike, në disa raste edhe ka të e kaluar sakun, unë për shëmbull. Sot e kam ditëm për të thënë që po, kam përdojrë edhe fjallorët pahishëm në atë salë, dhe në basë është koha edhe për të kërku ndjes. Po nga larkësia e viteve duke qënë shumë i ri në atë ko, dhe Sali Berisha duke qënë akoma më i vjetër se sa në këtë ko, naturisht që të detyron dhe ambjendin nga njëherë. Por, do të thënë një gjë që kini parasysh që ajo opozit ka të vrarë, ajo opozit nuk ishte asë të drejtën e marjes fjales
pasi fliste kryeministri. Ndërkohë që kësaj opozite, të gjitha atyre lideri i opozitës nuk ishte në sallë. Ky ndoshta ishte problemi. Shiko, krijohet një keqkuptim shumë i madh në këto terma lideri i opozitës të Tiranës. Parlamenti ka liderin e vet të minorancës apo të majorancës. Sot që flasim në opozit, lideri i minorancës është Kazmend Bardhi. Është ky. Por ju nuk e njihni zyrtarisht. Është ky. Po pse duhet ta njohim ne? Duhet ta njohë partia e tij, jo ne. Sepse ky është keqkuptimi i madh që po ndodh. Por po thosha që në qoftë se këta jo vetëm nuk kanë të themi dëshmor, tani për 10 vitesh në atë sallë. Fal Zotit. Fal Zotit, jo. Fal Zotit, fal edhe jo, majorancës. Jo Lenc. Falësielljes ton në raport me ta. Edhe kjo. Falësielljes ton në raport me ta. Është një sjellje që i ka shkuar për shtatë rregullave demokracisë, kushtetutës patjetër edhe ligjeve, sjelljes përkundrejt një opozite, jemi ne, që kemi vendosur, kemi ndryshuar rregulloren, kemi vendosur rregulla të tjera në sallën e kuvendit, dhe i kemi dhënë mundësinë që jo të flasi, po të flasi fill pas kryeministit dhe të flasi në të njëjtën minutash që ka folur kryeministri. Pavarësisht ata që janë gjendur të flasin sa ai. Është tjetër histori kjo. Por ja u kemi dhënë ne këtë të drejtë që të flasin atje. E kam përmendur një herë këtu. Fal. Jo, është standard. Është standard që funksionon vetëm në Shqipëri. Shikoni seancën e fundit në opozita fjalën ka ska të tjerë. Shikoni seancën e fundit në Parlament dhe në Senatin italian për miratimin e manovrës, i thon ata fiskale. Shikoni sa ka zgjatur, sa minuta ka zgjatur. Dhe kush e ka marrë fjallën dhe sa minuta ka marrë fjallën? Shini. Okay. Kuptoni këtë gjë. Nuk më duket ose, një koncesion ka që manë. Ose, po shkoj më tutje. Shikoni 5 vitet e fundit, sa komisionet e timore parlamentare janë ngritur në Gjermani? Në 5 vitet e fundit. Bëni një jetim. Ose një kërkim. Shini. Mirë, dhe që është kjo, është mos funksionim i instrumentit të komisioneve hetimore parlamentare? Jo, nuk është kjo. Po i japim prioritet hetimit penal për korrupsionin, dhe natyrisht besojnë institucionet e tyre. Jo, kishit drejt sekund, për sterilizimin, sepse po hetohet. Po, tani të lutem. Qështja e qartërve të Ramës, nuk është qështë jetimi. Qash kjo? Po ata kërkojnë, kështu e kanë mundi, ne ta marim për gjësë kanë firmat. Fal, shiko, ka një instrument në parlament që unë e kam përdoru pa fund, zënja Tabaku e ka përdoru, fal, zënja Tabaku e ka përdoru pa fund, jo me jo, është kërkesa, për marjet dhënash me shkrim. Po, se kanë bërë këtë? Po pyetje kanë bërë? Pyetje kanë bërë apo jo? Po thosha, që janë disa instrumenta që kemi vendosur në parlament për të garantuar se cilin për tyre. Tani, ne nuk mundet të shkruajmë në parlament, se kush është kryetari i tyre. Se për shembull, po ju sjell rastin e këtij Kazmend Bardhit. Sa ishte pikë referimi Lulzim Basha, ky zotria, negocionte me kryetaren e kuvendit për të mos i dhënë hapësirë Sali Berishës në sallën e kuvendit. Sa po gjithë hapësira, fal, si sa ko më përpara, kur u nda ky me Lulin më? Sa ko ka që është ndarë ky me Lulin më? Ky zotria, kërkonte nga ne dhe nga kryetaria e kuvendit që mos kishte hapësirë për Sali Berishën. Po të kishte hapësirë për atë që drejton të ky. Tani, ky është njëti person që kërkon hapësirë për Sali Berishën dhe jo hapësirë për ata tjere dhe ti më tamë. Po prit, qajemi ne call center, që telefonon ky dhe thot, ma sill pak picën filan, picën Lulzim, apo picën Sali, atje, po jo më nuk funksionon këshu parlament. Dhe ky nuk mund të na kërkoj ne dhe të vërë kusht për ne. Rotulohe, Sali Berisha dhe gjithë tjere dhe ti, sa herë dalin në televizion, thonë komisioni, pastaj thonë, ta s'na njojnë ne kryetarin. Që pun kemi ne, mërë, njojnë kryetarin? Që pun kemi ne? Ja u kam thënë dhe këtyre, ja u kam marrë Lulzim Basha me letra, kryetarin e grupit parlamentar, po, sa veta jene ju? Ke grupi i partiz demokratike, zyrtare, a qaj qujnë këta, tje me 27, sa ka Lulin 9, po shkoni mundeni me votat tje brënda, dhe merë një ju kryetarin e grupit,
Meni ju kryetarin e grupës. Që zgjidhet kjo, zoti Braçi? Jo, po pyes për te. Ore, mua as më takon fare. Dakor, po po pyes si parlamentar. Dhe as më intereson fare. Nga parlamentarë si zgjidhin ata. Si zgjidhet kjo çështje? O Denis, të lutem. Jo, me Denis, të lutem. Me rregullat e partisë apo të rregullores parlamentit. Vetëm këtë më thuaj. O Denis, të lutem. Ju ka një pyetje nga publiku. Si zgjidhet çështja e grupit parlamentar? Ku e pyetët ti publikun? Po tani kjo është çështje e rëndësishme që ngrihet në çdo. Merr me telefonin bosë. Jo, tani pyetje serioze. Tani pyetje serioze. Si zgjidhni ju në grupin tuaj? Pyetje serioze. Pyetje serioze. Po. Po më thua si e zgjidhni ju në grupin tuaj? Po. Thuaj edhe Bardhit, thuaj edhe Bardhit çka zgjidhën grupin tënd. Të lutem, supozojmë që Rama e përjashtoi Nestor Çuçi nga partia. Ç'a bën? E përjashtoi për arsye madhore nga partia. Po, pra siç ka përjashtuar Luli Gazbardhi. Po, kryetari i grupit do zgjidhet nga vota juaj apo nga po, nga drejtori i partisë? Po, nga grupi parlamentar që drejton që i përket Partisë Demokratike ta marrin ta zgjidhin. Ç'pun kemi ne? Ora, un po jap një mendim. Pashës në takon hiç dhe asë më intereson fare, kanë kryetarë ata apo s'kanë kryetarë ata. Fare, fare. Ti jesh deputet nuk varesh nga kryetari. Ti jesh deputet nuk të përfajson kryetari. Ti jesh deputet përfajson veden dhe interesat e tyre që të kanë zgjedhur atje. Në qoftë se e bën, mirë. Në qoftë se e bën, mos e kërko fajin këtë tjetëri. Nuk jam unë përgjegjës pse nuk merren vesh ata njerëz. Nuk jam unë përgjegjës pse ata s'din të bëjnë opozitë. Brenda sallës parlamentit, ju më fare, s'ka mund as lloj detyrimi. Fare më fare në këtë pikë. Kështu që është çështje e tyre. Është çështje e tyre, por thash, ne nuk mund të shërbejmë si call center për ta. Lorenz, kur duan ata lulin bie telefoni, kur nuk e duan ata lulin bie prap telefoni, kur duan ata Saliun bie telefoni, kur nuk duan ata Saliun bie telefoni. Si jeni ne problemi i PD-s? Vetëm keni ndryshuar qendrim. Problemi i PD-s është problemi i saj. I keni ndryshuar qendrim, sepse deri vonë Rama paktën atë që e mbaj mend si qendrim, ai deklaronte që PS nuk dialogon, nuk komunikon me pjesën e Rongratës në Partinë Demokratike. Po pse më ke dëgjuar mua të komunikoj me Rongratën? Jo, dakor, tani që do të thotë që do të dialogosh me Bashën. Basha ka çuar emrin e. Kjo është ajo që e zonjës Acka dhe kjo një sekondë, një sekondë. Kaq shumë e thjeshtë. Kjo është ajo edhe një herë tjetër. Kjo është ajo që përkthen ti. Po mos i e përkthe unë janë fakt, po për më fakt. Kjo e përkthen ti. Ajo që ne kemi thënë që ne nuk komunikojmë, nuk kemi marrëdhënie, nuk bëjmë asnjë marrëveshje, nuk me persona të shpallur non grata është shumë e qartë. Pse do të thuash që nëse merresh me këtë, po merresh me atë tjetër. Jo, më jo, nuk më intereson fare. Po ta them edhe një herë tjetër. Neve si Partia Socialiste as na intereson fare se si e zgjidhin ata çështjen e tyre. Është çështje e tyre. Dhe mos na i kërkojnë ne ta zgjidhim. Shkojnë ta zgjidhin partitë tyre më. Është shumë e thjeshtë. Lorenz, ka që është gjysmë e vërtetë se në fakt Partia Socialiste intereson shumë kush është kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, sepse që janë dhe i rrjedhë dhe emri i bashkëkryetarit të Komisionit për Reformën Zgjedhore, në të cilën mund të ketë propozime të cilat vinë po nga opozita, pra, pavarësisht se mund të quhet opozita e mëruar, si kundër quhet rëndom sot Zoti Basha, të cilat të shkojnë në favor të kësaj maxhorance. Lenc, mund të bëjmë pyetje? Ndjehet shumë, Lenc, ndjehet shumë që po të ndërpres. Kush e ka propozuar Zotin Ali Behaj? Edhe në komision. Kjo pastaj ka zmend Bardhi. Ana tjetër, nga ana tjetër. Tash formalisht socialistët nuk kanë pikën e përgjegjësisë në këtë histori. Në histori patjetër. Në supën që kanë gatuar demokratët, ngrohur dhe ftohur disa herë, futur në frigorifer, lënë më pas, që është bërë më e pak kabërdishme se supa e burgut, socialistët mund të jenë spektator, mund të jenë edhe bashkautor, por jo të fajshëm nga pikpamje institucionale. Dy detajet që tregon Zoti Braçi në fakt janë dramatike, për te i humorit. Qëndrimi një deputeti, i cili pambaruar mirë vera, në të njëtin kak telefonate, ndronë mendimin 180 gradë, nuk është normale. O kanë ndryshuar mendimi, o kanë ndryshuar deputeti. Me qëse deputeti është po i njëti, atëra i kanë ndryshuar mendim, dhe kjo është sërish është pjesë e një debati politik, pse? Pse ka ndodhur një gjë e tillë? Deri në zgjedhjet e majit, zoti Engeleda Libeaj, qoftë edhe për zotin Bardhi, ishte i përshtatshëm për kryetar të komanduar të Partisë Demokratike. Sot është i papërshtatshëm si bashkëkryetari i Komisionit të Reformës Zgjedhore, do të thonë janë disa pikë pyetje, në të cilat pavarësisht se majoranca fërkon duart, shkopin e ka dhënë vetë Lorenz, opozita. Te pyet, te fjala e përmendur sot
e Berishës grevë, çfarë nuk kuptoni? Kemi paralajmëruar, kemi paralajmëruar. Ne kemi paralajmëruar grevurie. Që në krye të herës që një nga idet, domethënë ideja fundore e zotit Berisha është bllokimi i parlamentit, ndoshta duke përdorur edhe këtë mjet ekstrem, grevën e urisë. Po kjo tregon ajo shprehje e vjetër në jargon që thoshte që bota është portokall. Më kujtohet mirë se si për para 14 vjetës, në prill të 2009-ës, më fal 2008-ës, Ilir Meta dhe disa nga partitë e tjera të vogla në parlament ungujuan në grevurie aty brenda. Sarkazma, ironie që pasoi mbi ta, sepse ata kundërshtonin ndryshimet e kushtetutit të asaj kohe, ishin reciproke nga demokratët dhe nga socialistët. Një vit më pas socialistët u penduan për ndryshimet kushtetuese dhe sot i bie bazë zgjedhjeve të 2013-s janë përfituesit kryesor të ndryshimeve kushtetuese të 2008-s dhe me të gjitha gjasat përveç shumë e shumë arsyeve duke se janë që sot favorit që në tavolin për një mandat 4. Jo si vitimtar, po të garantuar tek humbja që i sigurojnë vetë vetës kundështarët e tyre. Do t'i braqe? Kjo është analiza e fitore suaj, pra më shumë fitoria do t'vi nga humbja e kundështarët se sa nga një merit e juaja? Po fitore gjithmonë këshu janë. Janë edhe merit e jotja, edhe natyrisht shkak bëhet edhe kundështarët. Pa tjetër, se jemi një i garë, ti do fitosh, apo do humbësh, edhe në versit ati që ke përbalë. Nuk është, do më thënë, këtë garë nuk është... Ideja që ju fitoni, jo për shkak performancës juaj mirë qeverisëse, po për shkak të dramës që ka kundërshtari, rivali. Denis, të lutam, nuk është duke luajtur Juventus me Ambrozianën. Është duke luajtur Juventus me Bari. E kupton, tani, në qofë se luan kundër Barit, pa tjetër që është edhe merita jote, po është edhe pa fuqia e Barit për të fituar. Është një problem shumë i madhë. Më thonë që nuk duhet të fajsoj pësën. Po se apo ka një detyrim. Ti qëndroj pik për pik atyre angazhimin që ka marrë për balë njerëzë. Është shumë rëndësishme kjo. Dhe mbi të gjitha, mbi se cilën për këtyre angazhimeve, lejimi i drejtësis, të bëj drejtësi, të barabartë, për të gjithë, të majtë dhe të djathë, duke i dhëm fund pandëshkueshmërisë, dhe duke i dhëm fund një cikli që ka bërë të pushtetshëm apo të fort, jo prej votës, po për shkak të pandëshkueshmërisë, të vi fundi. Ky është angazhimi themelor që duhet ketë parasysh Partia Socialiste e Shqipërisë. Asgjë tjetër. Pastaj, të gjitha angazhimet e tjera që kanë të bëjnë me ekonominë, mbi të gjitha, mbi zhvillimin, dhe pastaj rolin e Shqipërisë, pa tjetër që duhet në bëhanë një për një. Zoti Braqe, ka... Një batit sa për këtë punën e fitores edhe për të humbjes, sepse mu improvizua në kokë në qasë, në thënë. Socialistët thash, do të fitojnë, jo aqë për merit të tyre, po sepse ata për balë tyre ka një kundështari i cili mësë mirë ditë të humbas. Nuk ditë të bëjë gjë tjetër, përveç se të humbas. Dhe kjo është një lojë si punë asaj që, kur nuk kam betur burë tjetër në fshatë, këmbetet që këmbanave të kishës t'i bjerë hoxha. Socialistët duke cikur janë të desinuar të qeverisin edhe një mandat tjetër, pavarësisht dëshmorve të munguar, dhe kjo është pjesë serioze gjës, në këtë 10 vjeçarë të parë, dhe më thënë gjysmën e dytë mandatit të tretë, por... Do të ketë shumë dëshmorë, të cilët nuk quhen martirë në këtë rast, që do të bien në dosjet e spakut. A këtu e kisha pyetjen, zoti Braqe, ka tymnaja, po kësa radhe jo të si tymnajet e Saljanit, po tymnajet bardhat, pak të këshu po përdor një metafor, që thonë se ju e keni shtyrë kongresin, ose Partia Socialiste e ka shtyrë kongresin, sepse priten që në partin të uaj të ketë të shfaqen, ose të evidentohen njerëz me probleme të rënda që mund të mos jemë pjesë e përsës. Është ky shkaku i shtyrjes? Përse deri tani nuk ka ndodhur kjo? Atëherë pse u shty Kongresi? Kongresi u shty, sepse situata aktuale në Parlamentin e Shqipërisë detyron që buxheti i shtetit
të diskutohet me qytetarët. Sa kohë që aty është lënë njëri që të bësh gjën e durë në raport me informimin e qytetarëve, sa i takon buxhetit të shtetit dhe natyrisht masave fiskale që janë ndërmarrë, edhe që janë parashikuar në ligj. Duke filluar nga nesër, në orën 16:00 në pallatin e sportit të Fierit, e me radhë në secilin prej qarqeve, Edi Rama do jetë pikërisht për të prezantuar. Do nisni fushatën të bëjë. Edhe buxhetin e shtetit për vitin 2024. Do nisni fushatën së të bëjë. Diskutimin kemi zgjedhur parakoshme. Diskutimin bërim publik dhe diskutimin pikërisht buxhetit të shtetit edhe po është në territor. Me qëllim që gjithkush në qarkun respektiv të di çdo të bëhet gjatë vitit të ardhshëm me ekonominë e tij familjar, ekonominë e qarkut dhe ekonominë kombëtare në tërësi. Çdo të bëhet me tatimet edhe me taksat, dhe natyrisht sa do të paguajnë qytetarët. Në ato që janë detyrime shtetërore. Sa do të kthehen pas si investime publike dhe ku dhe si. Kështu që sa kohë që ishte për mua, është për mua shumë e rëndësishme ky komunikim me njerëzit sa i takon atij buxhet në kushtet kur nga salla e parlamentit është pa mundur të bësh këtë, sepse nuk është interesi tyre që të lejohet të ndodhë kjo në salën e parlamentit, interesi tjetër lidhet thjesht vetëm me këtë lagjen, ku jemi, nuk shkon me këtë lagjen ku jemi. Po. Detyrimisht që kjo lloj agjende detyron që një muaj i plot të harxohet për këtë gjë. Dhe natyrisht kongresi aty është dhe, edhe pret. Në këtë komunikim do të jenë të gjithë anëtarët e kabinetit në dinjen tuaj apo vetëm Rama? Si si? Në këtë komunikim me qytetarën do të jenë të gjithë anëtarët e kabinetit apo ndonjëri do mungojë. Me që ti e kërkon. Pa. Jo vetëm kryeministri, ministrat respektiv, drejtuesi politik qarqeve, deputetët, kryetarët e bashkive, këshilltarët, delegatët e kongresit, kryetarët e organizatave, bashkëkryetarët e organizatave dhe çdo kush tjetër që merret me Partinë Socialiste të Shqipërisë. Lorenz, ju bin kjo qasje e zotit Braçe? Po si ju bin? Si ju bin? Unë po të them nesër në orën 16:00 në qendër të Fierit bëhet kjo gjë. Po ndyshim, takimin e Ramës. Po bëjmë rregull. Vangjeli para disa ditësh ka hedhur idenë që kongresi është shtyrë sepse do të ketë goditje edhe në majorancë, nga goditje të forta nga SPAK. Njeriu më i informuar në Tiranë për atë që pritet të ndodhë, natyrisht është kryeministri i vendit. Për shkak të detyrës, për shkak të funksionit, për shkak të instiktit politik, për shkak të informacionit që merë nga shumë burime, shto këtu edhe nga fakti që e i shikon lemet. Gjdo reporteri, gjdo televizioni, i cili raporton të një nga rruga e burgut, paka shumë e ka iden se qëfar për ndodhë. Edhe pse SPAK-u është hermetik në dhëndjen e informacioneve për dosjet e nxehta në vijim. Ca këto, ca edhe logjika premtojnë një dimër shumë të nxehtë për mëkatarët. Një pjesë e tyre do të jenë në Partinë Socialiste. Ky tur i Ramës. Besoj, më kjo është pjesë normale e gjës. A nuk ka lidhje me pjesën normale e gjës? Okay. Është pjesë formale dhe formale e saj. Mund të ndodhte që nga një studio, nga podcasti i tij, le ta bënte 3 herë në ditë, të ftonte ministra të ndryshëm, të ftonte drejtuesit e qarqeve, këshilltarët e të gjithë, dhe atje nëpërmjet mjeteve të komunikimit masiv mbërrinte në çdo shtëpi qytetari në vend se të shkonte të komunikonte sy ndër sy, mirë, në vend që të komunikonte sy ndër sy me 1000 qytetar nga Fieri, nesër në orën 14 apo 16 apo Shkodra pas nesër e kështu me radhë. Është tjetër gjë, socialistët, pavarësisht qëndrimit të gjatë në pushtet, her pas herë i bëjnë tendosit muskujsh të tillë. Do më thënë duke dalë në teren. Duket se do t'i lenë salën. Mund t'jetë një sinjal për një zgjidhje politike të parakoshme, kjo që po bën Rama? Atëherë ka kohë, dhe kjo nuk është vetë metaforë që mund të thuhet që ka një bashkëqeverisje në distancë mes Ramës dhe Dumanit. I pari e ka syrin tek veprimet e të dytit për të parë se si do të cilët fillimisht me kabinetin e ti dhe më pas edhe me përditshmërin e ti. Dhe gjërat pasaj do të shkojnë hambasapi. Shikoni, ngjarjet po rrjedhin me një shpejtësi kaq të madhe sa nuk bëjmë përshtypje. Sot u njoftua procedimi penal për një kryetar gjykate, një tjetër kryetar bashkie
një prej 4-5 bashkive më të mëdha në Shqipëri, sërish, do të ketë një bastë të egër me Spakun, të tjerë janë në netim, por lajmet e tilla nuk bëjnë përshtypje. Sa kohë që u godit miti, sa kohë që u godit tabuja, sa kohë që u formalizua në një mënyrë ose në një tjetër precedenti me Zotin Berisha, gjithkusht tjetër, dhe mëkatarët e dinë më mirë se kush do tjetër, edhe se vetë prokurorët çfarë kanë bërë, gjithkusht tjetër e mendon veten që është nën këtë trysni. Dhe pavarësisht se drejtësia e ka të pamundur të bëj rotacion politik, mund të arrijet në një ekuilibër të caktuar, në një pikë të caktuar të kritik të ekuilibrit, që mund të ketë nevojë edhe për zgjidhje politike. Pas publicitetit e vijojmë diskutimin, pas pak. Rikthehemi sërish në transmetim të Drejt për Drejt. Lorenz, kishe diçka për ta mbyllur, sepse kjo është tema, nëse çfarë pritet të ndodhë me Spakun dhe si mundet, çfarë zhvillimesh mund të prekë edhe Partia Socialiste. Partia Socialiste po shfrytëzon edhe këtë moment të buxhetit për të bërë një lloj zbori elektoral. Këta janë një organizat e strukturuar në funksion të zgjedhjeve. Është dhe sa kohë që ata shpërndahen në të gjithë skajet e Shqipërisë, sa kohë ata përballen me qytetarin, duket se i kanë lënë, dhe kjo është groteske, se li Berishës pushtetin iluziv mbi karriget e përmbysurat parlamentit. Po nuk vjet në këtë mënyrë në pushtet. Të punë e karigeve. Se uptoj, Lëre, më ka qef në ti, pëse duhet t'ja thuash këtë gjë? Lëre, më ka qefin, do të thanë shko. Si qytetari këti vëndi. U të ndova sot 2-3 herë për t'i thënë që, ore, po shko më fërkoja atë karige në atje në krye. Shko fërkoja. U të ndova disa herë, po pasaj më dhimës. Karike magjike, jo? Jo, sinqerisht më dhimës, pëse thash, Lëre, po e vuan këtë gjë e tjerë me ratë. Po unë doja të thëjë të gjë. Varet se ke parasysh se atje ku prej ka të ndryshojnë gjyrë. Janë shumë interesante. Po pra atje kisha fjalën, ndryshojnë edhe ngjyrat, apo bëhen më të zbardhë. Atje ku prej. Ka edhe një kështu me tulur. Por ndodh që ajo të ngelet. Ti mund të kërkosh pushtetin, po të ngelet ajo pjesë e statujës. Po çfarë i bën tash? Po do të thoja dy gjëra, nisur edhe nga ajo që tha Lenci, po edhe një gjë që më kujtua. Ma sollë në vëmendje. E para mbi të gjitha, unë mendoj që në gjithë histori merita që pandryshueshmëria po shkon përpara nuk është tek thjesht dhe vetëm cënimi i Sali Berishës. Unë mendoj që standardi që ka adoptuar Partia Socialiste e Shqipërisë. Se ç'bëhet këtë histori? Padyshim. Që hapet rrugën reformës. Siç bëm ne. Ne kemi bërë disa gjëra, Denis. Dakor, po është historia e vjetra e tani merita është e Spakut. Ata nëse hetojnë Berishën është merite tyre, s'është e juaja. Denis, lutem. Kjo histori mund të vazhdojë me vite. Dëgjoj një herë të pastaj. Dakor, po e di un reformën, vota të gjitha mbështetja. Po ma dëgjoj një herë, Denis, lutem. Ty mund mos pëlqej, po jo, po ja vlen që ta them se kam qenë deputet në kuvendin e Shqipërisë dhe kam votuar për atë gjë. Po. Reforma bashkë me 139 veta, një pjesë e cilve u këputën pikërisht nga reforma. 138. Se do ta them njërin që nuk votoi, qëndron konstant. Po ja, më lini që ta them. Ajo reformë nga fillimi deri në fund, që nga dita kur Fatmir Xhafa e ka përmendur në sallën e kuvendit nevojën për një reformë të drejtësisë. Dhe deri ditën që u votua, ka qenë merit e pastër e Partisë Socialiste dhe gjithë partnerëve tjerë ndërkombëtarë që e mbështeten, edhe me logjistikë, e mbështeten edhe me mendim, e mbështeten edhe me dije dhe me modele, derisa arritin atë pikë. Pse them 138? Pa, sepse, ju më larë kësisa dje, dhe gjova njërin, që tha, duhet të jemi konseguant gjithë kohës, bota është portokallë, tha. Duhet të kujtoj, tha, që kërë mira, tu ajo reforma, ju thashta se qa do ndodhë. Dhe kjo ishte, asë më shumë, asë më pak, ishte presidenti Republikës, Ilir Meta. E votoj da i... Që në atë moment, kërcënoj me prishet qeverisë. E mba një mund që kemi qënë si në të ujra. Edhe ti, edhe në atë kohë, thoshe, mos duhet një zgjidhje politike? Se, sepse përshkonim drejtë thyrjes e qeverisë. Dhe qëndrimi i ati zotërie, dhe qëndrimi i Sali Berishës ka qënë, nga fillimi deri në fund, ku
kundër asaj reforme. Kush e shmangu këtë rrezik, Zoti Braçe? Ata që shmangin gjithmonë, faktori ndërkombëtar që ju bëri me dije se cilit prej deputetëve të sallës kuvendit, se çfarë rëndësie kishte reforma në drejtësi. Kaq ju kanë thënë, s'u kanë thënë më shumë se kaq. Po çfarë rëndësie ka reforma në drejtësi? Fill pas kësaj ka qenë qëndrimi i Partisë Socialiste konsekuent në çdo hap të reformës, po mbi të gjitha, Nuk ka qenë e lehtë, sepse edhe brenda PS-s ka pas qëndrime dhe mendime të ndryshme për ta unifikuar në atë drejtim, dhe nëse duhet i jap meritën, po dy njerëz do duhet ja u jap. Patjetër. Fatmir Xhafës në njërën anë, edhe Edi Ramës në anën tjetër, që nuk çdoi pikërisht në këtë aspekt. Dhe pastaj një lumë njerëzish që teknikisht materializuan, duke filluar nga Vasilika Ysi e me radh gjithë deputetëve të tjerë të Partisë Socialiste. Por më shumë rëndësi se sa gjitha kjo ka pasur qëndrimi i Partisë Socialiste për të mos ofruar mburoj për cilin do që do të cënoj nga spagu. Dhe ja ku jemi, nuk keni një rast të vetëm që Partia Socialiste të ketë çeduar në këtë aspekt. Pra, është edhe merite Partisë Socialiste që miti i pandëshkueshmërisë është thyrë në këtë vend. Dhe është krejt normale tani, nuk bën më përshtypje, se kush, dhe kështu duhet jetë, Xhanëm, mos bëj përshtypje se kush paraqitet nga e majta apo nga e djatha në dyert e prokurorisë. Dhe unë e thash edhe sot, duhet jetë sjellje e qartë e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, që të mos lejoj deputetët që të implikojnë kuvendin në betejë me drejtësinë, apo mos lejoj deputetët që të dialogojnë edhe në kushte shantazhi, e presioni, e kërcënimi. Mos harroni, u bë dyta herë rresht dje dhe sot që Sali Berisha e quan spaku në organizatë kriminale. Tani, jemi mësuar me ato që nxirën nga goja Sali Berisha. Por kjo nuk duhet toleruar. Në qoftë se aspirata apo shpresa e shqiptarëve për një të ardhme tjetër, të barabartë në raport me ligjin, është mbështetur në këtë institucion dhe në gjykatën speciale, patjetër që këto dy institucione duhet të mbrohen. Berlusconi që ma sjellin si model, është edhe njëra që ka filluar tani të ambientohet me Italinë shpesh edhe e merr si shembull këtë gjë. Berlusconi është paraqitur në gjyqe pa fund. Po. E keni dëgjuar ndonjëherë ti thot prokurorëve italian apo gjykatësve italian që jeni organizatë kriminale? Jo, ka qenë kundërta. Ata kanë akuzuar për përfshirje në organizata kriminale apo për marrëdhënie me organizata kriminale. Jo ky, ata. Ja ku e keni Trumpin atje. E keni dëgjuar ndonjëherë ti thot prokurorëve atje organizatë kriminale? Mund të ketë atakuar. Ti thot që janë kundër meje, janë racistë. E tjerë me radhë, që ka i zakon, ti me në atë idene e të barve supermaciste, ku diun që frynë vazhdimisht dhe vazhdimisht orekset e asaj djathës ekstreme amerikane atje. Mund t'i thot to, po organizat kriminale asnjëherë. Pra, unë them që jemi në ditët, kur edhe PS ka një kontribut të rëndësishëm, që është këfyrë në normalitet për balje me drejtësinë. Në anë tjetër, e gjitha që po ndodhë, përfshije edhe grevën e urisë. Se tashi, më vjen ta them. Nëse do ketë një grevë urie. Po përfshije dhe grevën e urisë në qovë se do... Ka zëra se do ketë, zoti, pra se ju jeni aty, njifri. Që ku ka mund të dëgjoj e ta, nuk kam lije farë. Jeni brënda parlament. Denis, ta kam shpikuar disa herë se cili është interesi im në atë parlament. Jo, ju... Unë jam i lumtur shumë... Ju me të drejt, qëndroni gjdo seancë, po... Jam i lumtur shumë... Mungese kriministit është e pashpjegueshme. Jam i lumtur shumë që me aktin normativ që u miratua sot 18 milion e euro shkojnë për naftën e fermerit edhe për gjithë subvencionet e tjera, për baktit e tjera me radhë, jam shumë i lumtur që paketa fiskale ka një adresim të qartë në ligjin për tatimin për vlerën e shtuar gjithë atyre problematikave që kemi folur këtu, kemi ndarë këtu, dhe që ndihmojnë bujësin e mirë dhe bujësin masive që duhet furnizoj eksportin, po duhet furnizoj edhe gjithë ata që vinë këtu për turizm. Ky është interesi im, ama në krahun tjetër, unë nuk mund të lejoj. Që gjithçka që po ndodh si destruktive në sallën e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë të ketë dialog me prokurorët dhe me gjykatësit nga salla e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. E kemi diskutuar vazhdimisht, e kemi thënë, është pranuar, dhe ky është turp që është pranuar në këtë vend që Sali Berisha është një potencial destabilizues jashtëzakonshëm. Çfarë po bën tani? Edhe në këtë moshë, pikërisht këtë gjë.
kanë nxjerrë gjithë potencialin e tij destabilizues për të komunikuar e për të shantazhuar prokurorët e SPAK-ut dhe gjykatësit, gjykatën speciale. Se ju mendoni që fjalët e tij, politika, fjalët e tij mund ta pengojnë SPAK-un? Fjalët e tij, po. Në adresë prokurorëve dhe në adresë të gjykatësve, në adresë gjykatësve duhet të refuzohen nga një shoqëri e tërë. Nëse sot që flasim, cilidoj qytetar apo edhe dje, kështu ka qenë. Cilidoj qytetar kapi përveshje e çoi para organeve të drejtësisë, pikërisht sjellja në të kundërt për çdo politikan që nuk kapi kur përveshje dhe nuk ndirej para organeve të drejtësisë dhe ka pardisen pushtet pikërisht për shkak të këtij fakti, sepse me thënë drejtën, Sali Berisha nuk do të ishte në politik që ku ndodhi Gërdet. Sali Berisha dhe gjitha rradha e ministrëve të tij të përfshirë nuk do të ishin politik që ku ndodhen vrasjet në mes të bulevardit. Por pa ndëshkueshmëria i kam bajtur edhe sot që flasim në politik. Kjo lloj pabarazie midis qytetarit edhe politikanit nuk mundet marrë jetë në kuvendin e Republikës Shqipërisë. Nuk mundet që kuvendi i Republikës Shqipërisë të materializojë pikërisht betejën apo dialogun e tyre me drejtësinë. Dialogu i tyre me drejtësinë duhet ndodhi vetëm në një sallë gjyqi. Asgjë kundi tjetër. Asgjë kundi tjetër. Lorenz, fjalët e Berishës mund ta intimidojnë SPAK-un këtë vështrimin tuaj? Ja, nuk e besoj më. Nuk e besoj më, është ai momenti kur bërtitet për të mposhtur frikën vetjake. Problemi këtu qëndron tek ajo që thot zoti Braçe. Dialogu me drejtësinë bëhet vetëm në sallën e gjyqit, atje ku ndryshe nga sa është krijuar, se është edhe një mit i ri i krijuar ky. Nuk është SPAK-u arbitri, SPAK-u është palë, një lloj si palë e akuzuar. Po. Është gjykata. Gjykata është arbitri, po. Arbitri dhe do të shkosh atje, do të ndeshesh me argumenta, me forcën e fjalës dhe jo me fjalën që e sjell si shembull force. Pjesa tjetër, sidomos me parlamentin dhe me goditjen që po merr parlamentarizmi tani, besoj se ka nevojë për një qasje shumë më serioze politike nga të dyja palët. Duke nisur nga më i forti, nga majoranca, nga majoranca, nuk ka receta për një gjë të tillë. Po. Por kërkohet edhe një herë një zgjidhje politike. Shikon disa të ndarë janë palët. Dje, madje edhe zoti Braçi ishte personazh atje, por si zë në sfond dhe jo si figurë në tryezë, socialistët ndan një tepsi me baklava, ndërkohë që sot demokratët. Jo, ishte imja tepsia, ashtruan... se nuk dua ta mohoj sot. Këtë gjë, tepsia ishte imja. Dakor. Se tepsia tani falë dhe Ramës ka marrë një ngarkesë një çik negative në Shqip, se është si puna e saj, tepsinë e kishit vetëm për vete. Ku aty? Po, vjen keq. Ishte baklava e keni juve. E keni zotin Noka gjallë, e kanë ftuar. Që sa ka, që në momentin që zoti Noka blokoi hyrjen që në momentin që zoti Noka blokoi hyrjen në sallën e komisionit të ekonomisë për kryetarin e komisionit, për drejtu komisionin. Dhe derisa ne kemi dalë nga salla e komisionit, edhe ai na shoqëroi deri në kat parë. Nuk e di pse, po na shoqëroi deri në kat parë, e kanë ftuar, i thash, "Ajde, sepse kemi diçka që na i kanë dërguar." Nga Myzeqeja për të gjithë, dhe nuk erdhi, tha shkoni hajni me Lulin, tha, se është edhe Selia Lulit atje. Tha shumë, Luli ju e ka qënë, ti ke bërë njërën që Lulit bëjë kryetar, e tje me ratë. Po po them që i ftuam të gjithë, nuk erdhi asë kushtë. Po, dakord, ju ftoni në tepsi, sa ko që edhe objekti vetë, edhe ajo që kam batë tepsi e është juaja, dhe e që është një apo dy. Ajo bëtë jo në rombe, kur ajo konsumat, jo jo. Po, të eqesh një a dy rombe prej saj, për t'ja dhe në qoftë flamurit, në mënyrë të barabart, Lenz. Në mënyrë të barabart. Sa antar kishte komisioni, aq nuk donin. Bërë një roja atje si, për ta që unë që të them të shësë, në mesorë në bimaj. Pjesa që mbetej nuk qojnë në shpi, në dy. Pjesa që mbetej nuk qojnë në shpi. I është përndarë qdo njeriu që ishte aty, përfshi dhe gazetarët që erdhen aty, jo tha murdronë. Ajo që po them unë për te... Po kjo s'është politikë. Jo, nuk është politikë. Për te, po për te... Për te është për të thënë që nuk është aq dramatike situata. Edhe komunikimi është i pranishëm. Se unë e kam parë momentet kër nuk është media... Komunikimi të nësionohet sa kon dizen kamera. Që është e ka i shumë me demokratë dhe thashore këta bëjë si pozijense. Sa kon dizen kamera. Ka. Kam bërë i lentë që unë kam qëndrim tjetë për këtë gjë. Po unë e pash live aty, ishte i tjeshtë, po pinë edhe i cigare, në ambjente brëndshme,
dhe thash kryetari komisioni nuk që nga ka që shqetsuar sa është ajo që sa janë qytetarët jashtë jashtë parlamentit. Ajo që ndodhi dje, për tej humor dhe për tej diçka e tjetër. Goditja me grushta dhe me shkelma e derës së kryetarit të kuvendit të parlamentit është një akt kriminal. Jo vetëm aq. Hyrja brenda. Dhunimi i zyrës së dytë më të rëndësishme të shtetit shqiptar është një akt gjithashtu kriminal. Dhe është ca më te për i til, sa ko që këj nuk bëhet nga bandit rrugë, po bëhet nga njerës të veshur me imunitetin e deputetit, nga njerës të cilë do t'ishin barikada e par e liqëshmëris. Nuk ka asë një arsye në bot që të justifikoj shkelmimin e derës, shkelmimin e institucionit, përdhosjen e simbolit, cili do qoftë. Pavarësisht emri së zonjës Nikola sot, në një mandat 4 vjeçar, kuj do tjetër që do t'i vi nesër, apo kuj do tjetër që ka qëndër i dje? Që do bratë që përta mbëdu, se jemi në fund. Po, do t'i apë korë, po thëmë... Po, pa tjetër, tani, kam përdur një term sot, atje, sepse dje kam qenë gjatë gjithë kohës në kuvend në Republikës Shqipërisë, unë punoj atje, kam i zyrë, ledzoj, pa tjetër, komunikoj me një, bëja ato kërkesat, marë përgjigje, e shtu me radhë për të bërë gjën e durë kur shkojmë në seancë. Dhe natyrisht, e kam parë dje me shumë vëmendje, sepse më bëri përshtypje gjithçka që ndodhi një natë më parë. Dhunimi që ju bë kryetares Komisionit të Ligjeve. Dhe dhunimi nuk ishte thjesht verbal aty ke salla e komisionit, po ishte fizik në zyrë të saj, i dirigjuar nga Sali Berisha, drejt për drejt, dhe nga një trup, grup, që gjanë totalisht me milicit. Gjanë totalisht me milicit. Dhunimi fizik, më bëri që dhjetë i isha gjatë gjithë ditës në kuvend për të parë sjelljen e tyre. Dhe ajo që më ka bërë përshtypje është për ndjekja e këtij grupi, 10-12 veta, në çdo ambient të kuvendit, në çdo zyrë të kuvendit, të deputetëve, të drejtuesve, të antarëve të komisionit, antarëve të konferencës kryetarëve, antarëve të komisionit, kryetarëve të komisioneve, nga mbrapa. Kjo nuk ka ndodhur kurrë në 30 strategji. Fal, kjo nuk ka ndodhur kurrë në 33 vite në parlament. Unë ju thash që e kam shkelur, po deri atje ku ishte tavolina e ministrave dhe me ato që Birbilu, unë si kam rënë një herë Birbilu si kisha fyt, edhe kisha zë dhe natyrisht Bërtisja. Etj me radhë, po e kam tepruar me fjalorin. Dhe po e përsëris kërkoj falje, kërkoj ndjes çfarë doni, janë përjashtuar nga kuvendi, po deri aty ka shkuar, deri aty ka shkuar. Nuk ka shkuar më tutje. Ash po, vetëm një rast ku Ilir Meta ka përzen atje dhe shkon deri ke ish kryetaria e kuvendit e kështu me radhë, është ai rasti. Etj. Po them, nuk ka ndodhur kur të përndiqen deputetët gjatë aktivitetit të tyre në ambientet e komisioneve parlamentare të përndiqen kryetarët e komisioneve në ambientin e tyre të punës, apo mbi të gjitha, të përndiqet kryetarja e kuvendit në aktivitetin e saj. Madje të dhunohet deri në zyrën e saj. Shikoni, Nindita Nikola është njëri që në atë katin e tretë, që është zonë ku nuk duhet të shkel njëri, si pas regullat gardës Republikës e tjemëra, është zonë ku nuk shkel njëri, nuk duhet të shkel, s'ka asëroj asgjë. Dera e zyrës, Nindita Nikolës është pa qelsë. E dini pëse hynë aqë kolaj ata? Sa jo e lë deri në zyrës të hapur. Hy kush do? Në qovë se do të hy. Po e lë të hapur fare. Doreza dhe hynë brënda. Tani, të dhunosh. Zyrën e kryetarit kuvendit. Pra, atë që i thot Lenci. Zyrën e dytë më të rëndësishme të shtetit. Natyrisht që është një... Por mënyra e sjelljes në seancë plenare, duke gjimuar dhe duke përndjekur çdo deputet që merrte fjalën për të folur, për iden e tij, për hallet dhe shqetësimet e zonës tij elektorale, apo edhe më gjërë se sa kaq, është sjellje tipike fashiste e një milicie që përbëhet nga 10-12 veta atje, se nuk përfshihen të gjithë, 10-12 veta janë atje, që bëjnë këtë gjë, jashtë tyre ka burra edhe gra shumë nderuara, të cilët unë i respektoj sepse meritojnë respekt, edhe atje. E që ndjenë siklet, sepse nuk e bëjnë dot mërë, nuk e bëjnë dot atë gjë. Ashtu si që ka burra që mu më habisin, realisht. Sepse mi dy styre ka njerës që kjo historia e kësaj lagjes, e klubit partizani, kanë bajtur qëndrime të qarta kunder në salë në kuvëndit Republikës Shqipërisë.
dhe atje, në qeveri. Bujar Leskaj, për shembull, është njëri prej ministrave që ka qenë kundër kthimit të pronës publike, siç ishte klubi Partizani. Madje ka kthyer që ka kthyer përgjigje dhe thot qartazi në dokumenta që në prioritet e kësaj qeverie është mbështetja dhe zhvillimi i sportit, jo dhënia e terreneve. Dhe ka bërë për klubin Partizani, ka bërë dhe për aneksin e stadiumit që Mërstafa. Atje ku sot janë dy kulla, janë dy kulla. Dhe për këtë arsye, Bjarë Leskaj u hoq nga qeveria dhe u vu ky tjetri. Po, Dashnor Sula është i njëjti deputet që ka mbajtur qëndrim në korrik të 2008-s, në rastin e tretë të ndryshimit të ligjit për sportin dhe ka thënë jam kundër që terrenet sportive të tjetërsohen në favor të pronarëve. Këta po që më habisin mua me qëndrim në Sodom. Ashtu siç më vjen të them që ka akoma hije të zeza kjo dosja e kësaj lagje. Ka hije të zeza akoma. Po për shembull, po ta shohësh proces verbalin e korriku të 2008-s seancës parlamentare, unë dhe zoti Majko, që vije tani futet në gojën e atij, dhe thotë e ka bërë ky. Unë dhe zoti Majko, e kemi pyetur disa herë Sali Berishën, dhe refuzonte të na përgjigjej ne. Dhe pyetja ka qenë shumë e qartë. Ore, e mori pronari, çfarë do të ndodhi me truallin? Sepse është e paqartë në nen, ose neni lët kuptohet që këta mund të ndryshojnë destinacionin e zonës nga zonë sportive në zonë për ndërtime. Kurse, për dhënje me koncension të ata që izotrojnë klubet, jo, është kushti, e kemi pyetur disa herë, është në proces verbal. E kam drejtu unë grupin atë seancë parlamentare. Dhe si u përgjigj? Ishte fare i vetëdijshëm për atë që do ndodhte. Dhe natyrisht, kur prokuroria s'dua fare të hyjmë pjesën e hetimit të saj etj. Por, që më bën përshtypje, kur prokuroria merë relacionin e komisionit të medjas etj. Duhet marri edhe proces verbalin e sjelljes së deputetëve, ministrave, kryeministrit në sallën e kuvendit, që është mbajtur për atë ligj. Shikoni. Datohet në 2008. Shikoni. Okay. Shikoni, prokuroria nuk ka goditur individ me këtë hetim. Prokuroria ka goditur kapjen e shtetit. Ka pasur një ligjërim të pafundëm për çështjen e incineratorëve. Janë thënë edhe të pavërteta, siç për shembull ato 20 e kusur vendimet që kishte marrë Këshilli i Ministrave brenda një dite që nuk gjenden kurrë aq dhe nuk janë as në aktet e prokurorisë aq. Por të ndryshosh. 7-8 ligje në harkun e 2 viteve, vetëm 2 vite. Ligje, jo vendime, ligje. Është kapja më e madhe e shtetit që mund të ketë ndodhur ndonjëherë. Pas gërdecit gjithmonë, pas gërdecit. Por, ta ndryshosh ligjin e sportit sa vjen në pushtet, në 2005. Ta ndryshosh ligjin e sportit një vit pas i ka ardhur në pushtet, në 2007. Ta ndryshosh ligjin e sportit, po prapë, në 2008. Dhe nëse cilin prej rasteve, ligji i fundit kundërshton edhe ndryshimin e dytë, dhe i dytë kundërshton dhe ndryshimin e parë, dhe i tretë kundërshton ndryshimet që janë bërë, dhe kjo tregon që roli i këtij njeriu në këtë afer e ka vënë shtetin nën këmbë. E ka shkelur shtetin, nuk e ka kapur, e ka shkelur me këmbë në favor të interesave të veta personale. Zoti Braçi, të falenderoj për bisedën, besoj do kemi mundësi të diskutojmë, se meqense jemi tek atmosfera e buxhetit. Falenderoj edhe Lorenz Vangjelin dhe ju të nderuar teleshikues që na ndoqët. Natën e mirë dhe mirupafshim.